Adare! Kuşa! Kiki! Bir kız daha, koy, öyle olur. Gel ya, efendi. Şengi bu. Şengi efendi, biniyoruz. Şaka bu. Keş bu, yerine bir mal puar turgun. Puar turgun? Katır çınar oldu benim real. Bu mu ha? Unë jo bëjë stizio, a në gjarë je pagur, për që gjarë është në pështim, ku të vjenë ose ka gjojnë në telefon... O, po si që një pagur, rrimen. Ha? Se një vjetë se këni pagur gjarë. Ku shbe, ha? Se një vjetë se ka pagur rrimen, 400 euro ki bërë shpejt. Po, me të të në vetë, më shpi, unë edhe mi pashtë nuk muj me shkua të me... Baram 200 euro, për vjetë kesh, baram 200 euro du shme gjetë gjithë sysh. Po, ku me gjetë me të Gjallë mi këputë në vete me në shpe? Për di me zoj, për vje kesh për urdhën e kam. Po, a? Po. Din tre? Din tre, që se pagun vin të akusin. Falj, ditër i mirë. Ditër i mirë, fakin. Gjumila! Hajde, hajde. Mi mirë si a flejta apo shumë, a shka e e qështia. Po mirë, shumë, ka dole, mujtë ti, a. Hajde dhe. Që vëlla erda, zore më shtini më ma botë qarë, që di që të këmë këjshi, ja sot ja kërë. Hajde, heli, ko shka u bo më shtu. Me mi gjetë ja 200 euro. Pasha zotën, një kom banku jem krejtë. Bila, më se jam sui hujnë këtë krizë, këtë kja me më lujë pare. Kërë kërkullë me... Uaja, nisët ati jo kom, jo s'kam a prishtë atë zotit. Për shka ka njeri kryshin, për që të punë, ma bo që janë prishtë atë zotit. Sërdër më ma këput rrimen, bilim tan a fatëm dhanë den të rështë hati. Ti e din që shmi të janë. Rrimen edhe mund kënë me më gjithë, po nuk kom pasha shpirtin ati babe. Nuk kom la, se me pas më në ati japi. Po, s'kam la në për kësa bajt. Unë e budo që që e dire në saba. E të ki baba, të ki kur vje saba, kur vje më dhonë. Më t'lyp, am, ku më marrë? Uuu, s'ki, hodja që s'ki e lidi t'ki shu parë, s'ka për tu s'kom. Në këtë malë adin që ki parë, hajt bëma qarë që tërmo për t'luti. Po, po, po m'ka shu, po më rëmë për vinë mu, nuk kom. Që një ashtë rëka vla se s'kom, për vje kjesë. Hodja gjomi, mo dhë që në arme sëmë këte, era parë që për vinë me t'lyp bëma qarë ku shim ki, ti e dina që shemi në marrë veti. Esto va a ser. Pues yo sé tú. ¿Qué? ¿Qué tú? Que me rama, que como una pavete que yo aquí. ¿Qué? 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 ¡Eh! ¡Pescadore! ¡Eh! ¡Tiopa! ¡Por cur mundo me mi bogati! ¡Me mi clu! ¡Borgina! ¡Yo, Borgi, que te he de Jesús! ¡Si mira, dices, me apoyen! Ti ku ti esh gati, mi s'ka zëm unë e harëzër jam. I, i, e ka dirë shë e ka mullë, e.